harrojeni Vilman Ushin e check-upit korruptiv. Një tjetër kuçedër tender është po përlan para të shqiptarëve me firmën e ministrave, kryebashkiakëve dhe drejtorëve të korruptuar të Ramës. Ajo është Alma Tafani, e cila po bën kërdin me tendera që nga viti 2014, jo për shkak të numrit, po për shkak të vlerave që arrin deri në 1 milion dollar një tender. Tafani është administratore dhe pronare e kompanisë Agroal and Global Services, e cila ka si objekt të veprimtarisë shërbim ushqimi, drejtim të restorantave, bareve, hoteleve e të tjerë. Tafani ka gjithashtu edhe 50% të aksioneve në kompaninë Agro Intexo, 100% të aksioneve në kompaninë Agroal International, si edhe dhe është pronare e Zepa Group. Alma Tafani ka marrë 1.2 miliard lek të vjetra tendera vetëm nga Bashkia e Tiranës për blerje qumshti, kosi, djathi dhe gjize. Kjo është një indicie sepse këto tendera duhet hetohen nga SPAK, pasi janë shpërdoruar paratë e shqiptarëve. Në sektorin e shëndetësisë me kompaninë AGS, Alma Tafani ka marrë 6 tendera dhe 4 koncesione me vlerë mbi 2.3 miliard lek. Siç dihet në muajin korrik 2019, kur e gjithë qeveria ishte me pushime, zëdhënës ministri Elton Haxhi jashtë kompetencave të tij falsifikoi kontratën për dyqanet duty free në Rinas, duke ia hequr firmës amerikane Cruise Duty Free e duke ia dhënë firmës ADFD të gruas së Gjingjonit. Kompania amerikane Cruise Duty Free u detyrua të largohet nga Shqipëria, ndërsa ambasadori Yuri Kim reagoi për lidhje mafie qeverisë shqiptare dhe i kërkoi takime di Ramës. Vetëm një orë pas takimit, Rama e shkarkoi Elton Haxhin me gjoja dorëheqje, por ai ka shporrur kryeministri Rama, ish zëdhënës ministrin falsifikator Elton Haxhi. Një dosje me fakte konkrete që ka ardhur në redaksin Pamfleti tregon se ish zëvendës ministri Haxhi jo vetëm nuk është larguar nga zyrat e shtetit, por është emëruar edhe në poste të tjera me bereqet. Kryetari i Komisionit të Bashkëpunimit Tregtar Ekonomik Shqipëri-Rusi, mbasi Elton Haxhi është rezident në Moskë dhe drejtori i qendrës audituese kombëtare KPMG të Rusisë dhe në 7 poste të tjera qeveritare. Vendi ynë vijon të raportoj shifra të ulta për COVID-19. Në 24 orët e fundit janë konfirmuar vetëm 8 raste të reja, 5 në Tiranë, 2 në Elbasan dhe 1 në Durrës. Numri i të infektuarve shkon në 803, nga të cilët 68% janë shëruar dhe aktiv janë vetëm 229. Në dy spitalet COVID po marrin trajtim vetëm 34 pacientë, ku 7 prej tyre janë në gjendje të rëndë. Ditën e sotme hyn në fuqi një sër masash lehtësuese që i paraprin kthimin në normalitet. Megjithatë, panorama që të ofronte sot kryeqyteti kishte pikpyetje të mëdha që tregojnë një realitet paradoksal. Qeveria mban në fuqi masa drastike, ndërsa grumbullimet në rrugë parqe përmbysin çdo lloj mase. Sot Tirana ishte e mbytur nga trafiku dhe njerëzit, duke bërë që rreziku i infektimit të rritet, por prapse prap është e lejueshme. Atëherë çfarë kuptimi ka vijimi i karantinës apo masave të saj? Shumica e qytetarëve janë papajisur me mjete mbrojtëse, maska apo doreza, e me siguri shumica e tyre as nuk kanë marrë leje për të dalë. Me pak fjalë, një rrumballhane tillë pa asnjë lloj distancimi social rrëzon de facto çdo kufizim tjetër që mbetet ende në fuqi. Kryeministri Rama po bën gati aktin që legjitimon gjobat ndaj biznesit të madh që nuk aplikon për pagën e punonjësve. Kush nuk do ta marr mundimin të aplikojë tektatimet që punonjësit të marrin pagesën 40.000 lek, do të gjobitet për çdo punonjës që ka braktisur në këtë mënyrë të patolerueshme, thot Rama. Kryeministri njofton se këtë javë do të lëvrohet paga e dytë e luftës, nëse jepet si udha e para, askush nuk gëzohet nga ky lajm. Presidenti Meta bën sikur i intereson reforma në drejtësi dhe shpreh shqetësimin për pezullimin e saj. Edhe pse për brenda fërkon duart, nga jashtë Meta përdor analizën e një juristi për të shprehur mërzitje ndaj një drejtësie e padrejtësi. Shqipëria, reformat ku perandori bind juristët dhe këta duke qenë kryemëkatar bën pap, nuk frymzojnë për mirë. Bashkëkryetari i Komisionit të Reformës Zgjedhore Damian Gjiknuri ka zhvilluar një bisedë telefonike me ambasadoren amerikane Yuri Kim. Gjiknuri ka bërë me dije se ka kërkuar mbështetjen e SHBA-ve për të nxitur edhe më tej diskutimet lidhur me ecurinë e tryezës së dialogut. Gjiknuri thotë se reforma do të mbyllet brenda qershorit, pasi është thyrë sa herë është shfrytzuar rasti e kush e di sa qershora të tjerë do të kalojnë. Një automjet i blinduar që transporton valutë është përfshirë nga flakët në afërsi të qytetit të Libhovës. Automjeti i blinduar i ruajtjes së sigurisë nazeri ka marrë flak në pjesën e përparme të motorit duke rrezikuar shkrumbimin. Nuk dihet nëse në brendësi të mjetit kishte para, por zjarr fiksit të Libhovës bën të mundur shuarjen e flakëve, shkaku i të cilave dyshohet nga një shkëndijë elektrike. Ministri në detyri shëndetësisë në Kosovë Arben Vitia thot se po konsideron dorëheqjen pas vdekjes së 26 vjeçarit në qendrën e studentëve. Vitia deklaron se si ministri i shëndetësisë ka përgjegjësi për zbardhjen e plotë ngjarjes. Ai kërkon nga prokuroria ta vendosë në prioritet hetimin e vdekjes së 26 vjeçarit, i cili u hodh dje nga kati i 5 i konviktit në qendrën e studentëve, ku po qëndronte në karantinë. Vitia ka thënë se do të kërkojë raport nga secili institucion, duke filluar nga ambasada e Kosovës në Gjermani deri te përgjegjësit në qendrën e studentëve. LDK, AK dhe Nisma nuk pyesin për vendimin e gjykatës kushtetuese. Partitë që janë bërë bashkë për të formuar qeverinë e re janë takuar sot për të harmonizuar pikat e programit qeverisës. Mustafa e Haradina i qenë nga në bindur se qeveria e tyre me në krye Abdullah Hotin do të krijohet, pavarësisht të gjithave. Rrëzohet helikopteri i Ministrisë së Brendshme në aeroportin e Shkupit. Në bord kanë qenë 5 persona, ku është plagosur vetëm njëri prej tyre. Ministria e Punëve të Brendshme ka konfirmuar lajmin, por thotë se nuk dihen ende arsyet e rrëzimit të helikopterit.
Italia ka nisur sot aplikimin e planit numër 2 të lehtësimit të masave. Ky plan është quajtur bashkëjetesë me virusin deri në zhdukjen e tij. Nga sot ka nisur punën mjetet e transportit publik, autobuzët, metrot, linjat e kurorëzore, por do të përshtaten me një sistem të ri distancimi social që do të kufizojë largësinë nga një udhëtar në tjetrin si dhe numrin e pasagjerëve që do të udhëtojnë në to. Treni I parë Milano-Napoli është nisur në orën 7:10 me 192 pasagjerë nën masat e distancimit social dhe të sigurisë në vagon. Pasi Shtetet e Bashkuara të Amerikës nxorën raportin që fajson Kinën për fshehjen e pandemisë, edhe Franca konfirmon një lajm që ngre shumë dyshime. Rasti I parë me COVID-19 në Francë daton që në 27 dhjetor 2019, një muaj para atij të publikuar zyrtarisht. Ky lajm është konfirmuar nga një spital në periferi të Parisit ku janë rianalizuar tamponët e pacientëve që janë shtruar në spital në dhjetor, të cilët kishin pneumoni, teksa kanë kërkuar në arkivat e testeve të bëra gjatë asaj kohe për të kërkuar viruse të tjerë. Janë gjetur papritur gjurmë të COVID-19. Në këtë rast bëhet fjalë për një shtetas 50 vjeçar nga Franca, I cili nuk ishte udhëtuar asnjëherë në Kinë, ndërkohë ai është shëruar dhe është në gjendje të mirë shëndetësore, por ka infektuar edhe dy fëmijët e tij. Lideri I Koreas së Veriut, Kim Jong-un, nuk ka kryer asnjë ndërhyrje në zemër, kështu ka deklaruar një zyrtar I qeverisë, I cili shtoi se dyshimet për operacionin e liderit koreano-verior janë spekulative. Ne kemi arsye të besojmë se nuk ka pasur asnjë operacion, por nuk mund të zbulojmë detaje të tilla, u shpreh ai. Duket se bota do e harrojë kërcënimin nga COVID-19 pasi Kina po I sjell një të keqe tjetër njerëzimit. Vrasësit me brirë ose gigantët aziatik janë insektet më vdekjeprurse që tashmë kanë mbërritur dhe në perëndim. Këto insekte vrasin rreth 50 njerëz në vit dhe përmbajnë një helm vdekjeprurës që shkakton dhimbje të fortë, arrest kardiak dhe tronditje anafilaktike. Më shumë se dy fishi I madhësisë së bletëve, insektet gigante përbëjnë një kërcënim serioz për njerëzimin. Këto insekte u futën aksidentalisht në Francë nga Kina në vitin 2004 dhe që atëherë ato janë përhapur me shpejtësi në të gjithë Europën.